Nëse e keni forcën, vullnetin edhe këta në te i kalon. Takova një grua shumë të fortë. Fatmirësisht nona jeme ka zbulu shumë herët. Ne gjendemi në repartin e klinikës të onkologjisë, sepse për t'i pyetur sa është e vështirë që dikush të jetë me kancerin e gjirit dhe se ne do të solidarizohemi së bashku, të bëjmë kontrolla të rregullta dhe të parandalojmë këtë sëmundje. Të në bërë takova një grua shumë të fortë, Florën, në periudhën e 2 ose të 3 e ka kuptu që ajo është me kancerin e gjirit. Një grua shumë e fortë e cila trajtimet e saj i ka marrë shumë me seriozitet që me të i kalu këtë problem. Ku e gjejtë forcën, Flora? Forca e parë është familja, do me thonë fëmija, burri, mbështetja kryesore. Do me thonë është ajo që mu më ka dhënë motiv, mbështetje në çdo hap që e marrë me këtë. Po është edhe ajo nëse i rrim edhe vetit gati shumë, po është edhe pozitiviteti. Lumë shumë rrallë të kjo, cilën besoj që ja del shumë lehtë. Jashtë normal, se në fillim normale, ku marra ashtu shumë tragjike, qka tash, nuk isha shumë njori, qka do të vazhdojnë tjetra, janë ato sfidat cilat, kur të fillojsh me kimioterapijat, këto cilat lodhen, po nëse unë e thom gjithmonë, e ki 1% forcës, ato do të me bën 2, 3 e më shumë, cilën unë e ku bo, edhe besoj që jam sot shumë ma mirë ashtë se më heret, para se me zbulu, du me thonë, pjesën e kancerit gjinit. One, po e di sigur që 100% edhe te njohim gra, vajza, që ndoshta kanë simptoma dhe nuk i marrim për seriozisht. Ideja jonë është që na me i motivu krejt gratë dhe me i bind që të paktën me i kry kontrollat me rregull që me mujt me parandalu këtë problem. Çfarë këshille e kite për nanat, gratë dhe vajzat tona? Tash për tash, do me thonë ka aparatura, është avancu shumë pjesa. Tash shem të pa dhone veç, akon pa komplet procesin të krejtat, mundësit i kanë. Nuk ju kushton kur gja, një 5 minush, një mamografi, një test, çka do të qoftë, se sa ma herët qaq ma letë ka përcen. Edhe nuk e besoj që as nuk e ndjen që e ki momentin nëse veç e zbulon, trajtohesh, edhe besoj që përshtojnë shumë jetë. Fatmirësisht nona jeme ka zbulu shumë herët në fazat e hershme, kështu që e ka të kalu shumë lehtë dhe me një farë mënyrë u kanë shumë e fortë. Më ka informu për shkak se jo shumë persona janë të informuar se çysh dohet me ditë, se kanë edhe ku me u drejtu si fillim, kështu që po shpresoj që për çdo problem cilin e kanë me i bo sa ma herët, sepse kur nuk mundesh me e ditë nëse i ki apo jo, kështu që veç u kisha këshillu që me i bo rregullsisht analizat që me u kanë të informuar sa ma herët, që me një farë mënyrë me evitu.